Loja e rrodhës Runners, hedhja e patika Runners, është një lojë, nuk e djekni po, ju me gjujtë, sikura e gazetarja që pa gjujtë gjërshbushin, s'kini e hujtë me gjujtë njën e tjetrin. Hedhja bët nga Via Runners, në shufra i keni 3 shufra, shufra e par i ka 5 fik, e dyta 10, e treta 15. Mirë po, brenda rondit janë 10 fik logaritën. Brenda rondit logaritën 5-10, në qovë se për shamën, 25 pik i ka njëri ekip, tjetëri 10, e ka fitu rondin aqë i ka më shumë, por i ka fitu 10 pik në total. Jo, gjdo shufër me fitu pik. Brenda rondit janë maksimum i 10 pik me fitu. Të gjithë do të luanin këtë loj, njëri kunder tjetërit, 3 rondin. 3 rondin nga 10 pik. Edhe tashë tutje, Gent Runners. Okej? Qarë? Shkojmë pra me lojën e rrodhës, hedhja e patika Runners, të gjithë mundeni me ardhë, me indimu, me sugjeru, me japi dhe njëni tjetërit, ekipit. Kur do tjeti pari i tre ekipeve? Këtu është vendi i gjuajtjes, edhe diçka rrova me ju spjegu, prej atje. Njëri i keni 5 por patika Runners këto, tjetëri onën tjetëri, keni? Kur do të kraj i pari? Ndërsa, hedhja e patika nuk bëhet nga poshtë, vetëm nga lartë. Në qovë se nga këto nuk numrohet, vetëm nga lartë që duhet më varë. A bojmë për provë? Bënë me bo një provë, a provë dilë të shteranë është të vija këto. Okej. Dorë më lillë? Po, me mbetë, veç me mbetë nalë. I keni 2-3 varianta me gjujtë, po. Qysh dë një gjuni? Okej, gjene vetë variantën. Si do të funksionoj, muni me provu edhe jo ekipi Patriotët. Që e gënë qëtu shumë. Do me thonë, kjo nuk numrohet, isni. Kjo nga poshtë nuk numrohet, do me thonë vetëm nga lartë. Kjo nuk ishte në lojë, ishte vetëm test. Nuk është, alo, nuk kemi fillu lujen, veç test. Edhe burimi njerë, edhe... Kjo është e nëmës, për samë. Okej. Opa, dizi. DJ! Ma shumë t'i pika, jo, a? 15 i konë funda. Kjo edhe posa? Po, 15, 15. Apo shkojmë? Stash, fillojmë. Okej. Edhe Gresa një test. 3 ronde. Vështë ato nalë. Shumë kështira me rrugë. Pra... Shumë më lirë problem. Pra, loja është e qartë, gjithë që është gati, mundet me fillu edhe kandoni. Dy garusit e parë, letë bënë gati për sfiden e parë. Kush kunder kujnda... Bashke kënë pyte. 5, 4, 3, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, gati jim, pro. Për qëndrim nuk është koha e limitune. 5 i keni ju, 5 i kanë ekipi tjetër. Përfondoni ju dhe na. Oke, jo, jo, duhet tash të unë. Njerë gjunë ekipi ju, njerë ekipi autentik. Pra, Genti do tjetë i pari. Genti e prova një pari. Shrojmë qëfar do të të Genti këtu. Në tentimin e ti të parë, Genti, Gjuan. Shumë të bët. Po e mështi ju, a do të arritë i fitoj pikët e para. Ja, ku është të timi i shniut! Edhe i shniut dobet. Jo, tani vetëm Genti edhe i shnija, deri në 5 gjutit. Po e më Genti. Të timin e ti të dytë. Pasa, po Genti edhe njerë, shojmë qëfar do të i shniut tani. Edhe i si u gjua nga pikët e para! Asë pikë për i si u... A do të arritë të barazoj Genti tani. Publiku për atmosferë, që të si u lutën tani Genti. Kojmë Genti! Ate Genti! Të timi Genti, pikë! Pra pësnia! Shkojnë publiku të gjithë të bashku.
Një mbështetje për Ysnin në variantin e Super Fitës. A e koti në timi Ysnin, Gjuan. Nuk pasak mbetet në pas pik Ysnin. A dhe publiku një mbështetje për Gentin. Gjuan Genti. Ma ka dalë o Gent. Nuk po ja dëmë Gentit. Shkojnë në të ne. Genti, qose... A do të arritë të registrojë pik Genti, apo jo? Pro, rëndin e fitoj. Ysnia, 10 pik për ekipin Patriotët. Shkojnë, a do të arritë të registrojë ndë një pik Genti tani? 10 pik për rëndin e parë për ekipin Patriotët. Për fundaj, 10 pik i fitoj. Ja, nuk numrohen, 10 e maksimum. Tani, rëndin e dytë. Shkojnë kush do të luaj. Gati jemi pra dhe për rëndin e dytë. DJ Dizi kunder burimit, shohim 5 gjutjet për qëndrim. Kunder DJ gjithmonë. Dal nga dal, e presim kanë donin, le cilloj gara. Ku që zi, a? 5, ku që zi. 4, 3, 2, 1. Një e starton. Ta shohim tani tentimin e parë për Dizin. Nuk numrohet kjo. Shkojmë qëfar do të bëjë burimi. Qa ka me bërë, me vidu? DJ Dizi e karallën. Tentimi dyti Dizit. Pasak, a do të arri burimi të shënaj. Burimi nuk pasha unë gëtar. I këtë e para për Tizin, 5-0. Parë do të bëjë burimi këtu. A ka me unë i gjujtja jo? Ale Tizin? Publiku të gjithë për njerë. Tentimi rëndës për Tizin. Dhe tentimi i fundit. E kam fituar këtë raund Dizi. DJ Dizi. Para zotë rezultatin në 10-10. Loja Runners. Një sfit interesante show. Pra... Tani jemi në raundin e tretë, Gresa kunder Granitit, edhe këta i kanë të dytë nga 5 gjuajtje. Ndërsa një raund me një raund, 10 pik me 10 nga kjo loj, fituan, Gresa i gotja, po? E presim kandonin, mundemi me fillu me lojen Runners. Shkoj me kandon, Patrika, Marka Botrore, me dizajne, modele të nga. Përshëndën, kandon. Loja starton. Qi, hajë. Pa presion. Graniti. Titre ma shumë je. Vendimi i parë për Graniti. Ku që zi, a? Gjashtu. Gresa, Gresa. Gresa ma natje për. Qeci, Dani, qeci, qeci. Hajde. Opa. Kapi dy patikas me një dollë. Garnirë për i vjerës. Pikët e para për Granitin. Qenim për ekipin autentik. Tani Gresa a do të arrita para dhe i rezultatin. Për qëndrim Gres. Dy patikas me një dollë. Gresa. Nuk ka shenim
A do të arritë të graniti të shtoj edhe më shumë pik. Jet pik i ron. Edhe një tentim për Gresha, i pasak. Në edhe kinti. Burim, tila tjetë lutëm, burim. Edhe ju të tjelë moshë alergojnë i pashë. Tentimi para fundit për Granitin. Pasa Gresa i alë një tentim për Granitin, që veshë ka fituar këtë round. Përfundoj. 20-10 për autentikur. Pra edhe kjo loj. Loja Runners, një markë botërore. Runners e cila me përfaqësi është në Kosovë, në të gjitha qytetet. E falenderojmë shumë këtë firmë që e përkra këtë sfidë dhe shumë sfida tjera. Ja vlenë që se cilje që ka nevoj për patika qovë dimrit apo verës, t'i vizitoj të dyqanet Runners, dërsa rezultatin e shojmë pas pak, mos t'i dekoncentrojmë njërin apo tjetin ekip, loja e radhës është kjo. Kemi arritur në garen e fundit, loja futbol së mbyllas, është një loj shumë e këndshme, një loj që nësjel humor për neve dhe publikun e teleshikusit, për jo dhe për garusit. Prej që kemi qenë fëmi, me siguri nuk keni lujt, vetëm ajo loja së mbyllas, ose fsheft asë kur kemi lujt. Kështu që paka shumë nuk e kemi për rrit por këtë loj. Kemi lujt së mbyllas, por futbol jo. Kjo si di ka gjithsej 3 ronde, se cili ronde i ka nga 5 pikë. Dy garusit tjirë që nuk janë loj, keni drejt të orientanit, gjallët, majt, drejt, gjuaj, i tregoni po. Edhe në momentin që delë rastisht, nëse delë të upi jasht, ardi e sjellë mes. Afrohemi të fusha, edhe të qojnë dy garusit e parë cilë do t'jenë. Po mduket DJ Dizi kunder burimit. 5 pik i ka kërën. Shamara, vërë. Gati jenë për kandon. Manë mesat, edhe pak. Ate, okej. Publiku ju kësha lutë pak qëtësi, që t'in dëgjojnë komanda nga bashklojtarët e tyre, sepse është kogja e vështirë. A keme lujtë? Me orientu, keme lujtë futbol me jabë gullë. Është kogja e vështirë me jabë gullë, por 3 ronde janë nga 5. Shame marë. Gati janë, ta presim kandonin, letë filloj sfida futbol së në bëllat. 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. A filluar një minutë ko për të dytë, burimin dhe tizin, qëtësi publiku i lutët. Qëtësi pasi që duhet të dëgjojnë instruksionit. Burimi është duke kontroluar ta një tizin. Nuk arrin të aqëvoj topin. 30 sekunda. Një me zero për burimin, vazhdojnë luem, vazhdojnë. Po, vazhdojnë. Ka filluar pra edhe qysma e kohës të randit të parës në pyëtje. Burimi ka e përsim prej një goli. 20 sekundat e fundit. Burim shut, që një me to. Po që po lejë. Dhe se fiton nga. 10, 9, 8. Dhe se jetë shizë. 5, 4, 3. Përfundoj randi. Fitore burimit kjo. Bëmi e këtyze. Se dyka. Përmëndoj pro 5 pik për burimin. Rondi 2 të shojmë tani kush do t'juaj. 5 pik për ekipin Patriotet. Vetëm ju lutët mos jekë një syzë atë në rezultatit.
momentin që i heq një syzat, numrohet gol. Numrohet gol, Kifter. Momentin që i heq një syzat, pa u kry ka ndoni, numrohet gol. Shkojmë pra me kandam, rëndi 2, Isnia kunder granitit. Nas një moment mos i hek një syzat. Në qovë se i heqin, gol numrohet, një gol. Shkëm ropa. Atërë, ta presim kandonin. Okej, letë filloj kandoni. Rëndi 2, lojes futbol të në bëllat. 5, 4, 3, 2, 1. Lojes startuar. Këtësi publiku i lutëm. 45 sekunda. Atërjetë sekunda dhe në fundë. Majt, ka luar gjysma e kohës. Edhe 20 sekunda dhe në fund. Përmas. Sot! Yes! Përfundon kjo round me pik të barabarta. A përmën nga pati ka jo. U më të me s'pro pati për po. Kjo të E, përëm të zëpone ti. Zëpone ti. Përfundon edhe round i dytë pas një gol. Dërsa round në tretë gjenti. Gjend fatali, të qojmë tani qëfar fataliteti do të nga bëjnë në këtë zbit. 1 minut. A kam betur edhe roundi i fundit. Burimi. Burim. Po e zavëndësën Gresën. Burim. 1 minut. O burim. Burma. Mund është me zavëndësu Gresën veç në qatë moment që i prej kësyzat më njëra në gol. Jo, gol. Se shumë spesh po i prej kësyzat. Flok, kom qef mi prej. Jo. Ani prek i flok. U mësu burimin e lujt me hile. Ja, kështu s'ma do në diqyshtë dhe ne vidu. Shkujem të gulla. Këtë mbropa. Lëm edhe gentit, vendosja mirë syzet. Ja që një, se po më duket, është ka shë e gentit. Jo, a? Po, po më dhamë, haj. Gati jem pra, e presim të gati. Dhe të filloj roundi i fundit për këtë cvit. Shkoj me roundin e fundit. Pisni. 5, 4, 3, 2, 1. Leja starton. Is Leja. Az 10 sekunda. Vazhdo, vazhdo! Ka! Përfundoj kjo show, përfundoj kjo sfit. Pra, rezultatin e shojmë pas pak, mirë po fitus janë ekipi autentikët. Për këtë mbrëmje, janë e të gjithë prenda, të okej. Pra, vetëm pak, këtu pëndojemi me të dy ekipet nga Hit Show Entertainment, Super Sida, dërsa si
Zakon e kemi fotografin për shëndetse. Gora është kush kërcer mas larti kur thojmë super sfida me kërcylar. A merë pik? Po edhe bani gjeste që fare dani. Që të merë pik po cena. I apim burimit edhe 5 pik, prap se prap nuk mundet me barazu rezultatin. Rezultati është 120 me 85 për ekipin autentik. Pondomi pra nga... Pondomi nga Show Entertainment Super Sfida! Këmë të rrë, barto më re, barto! Para zot rezultati! Bon, bon, bon! Është pjesë ka portokall. Shoja se s'ka portokall. Ja, vëllë në dometia, ja. Është fitoria për ekipin e Patriotëve. Pes pikët e para i kje dhe ty të ndime, këndë. Beka, 5 pik për ekipin autentik. Ej, vesh për e pera pasit është, kjo është legenda e hip-hop muzikës, një pejtëlarve. Po, pejtëlarve, po. To, mo, nuk di kush nuk e njerë. Burimi është duke kontroluar ta një pikë. Nuk arrin të aqëlloj topin. Gjesh, funda. Më bëhe në torë për dore. Super Sfida mundësohet nga Golden Eagle dhe Relax. Relax on, njerëz.